Arkitektura, miqtë mi, është një art i madh që mbështetet mbi dy parime të rëndësishme kozmike, mbi bukurinë dhe dobinë, që në një vështrim më të gjerë janë vetëm një pjesë e trinjësive të përjetshme: e vërteta, dashuria, bukuria. E vërteta si blat ndaj traditave të artit ton, dashuria për të ngjashmit me ne, të cilëve duhet të shërbejmë. Bukuria, ja pra, bukuria është një hyjni që i lartëson të gjithë artistët, qoftë nëse paraqitet në trajtën e një gruaje të mrekullueshme, apo në pamjen e një ndërtese. Po, në përfundim do doja t'ju jepja të gjithëve ju që po niseni të lundroni në për oqeanin e profesionit tuaj si arkitekt, bindjen që tani jeni mbrojtësit e një trashëgimie të shenjtë. Ju hyni në botën e njerëzve që kanë vetdijen e vlerave të përjetshme, të pajisur me kuraj, të mbështetur mbi idealin tuaj të artit, besnik ndaj parimeve, të cilave do t'u shërbenin ndershmërisht, parën skllevor të së kaluarës, dhe as duke i turqora zi si karierist, si te prime të skajshme originalitetesh të ndërlikuara. Po, pa që të gjithë për para vetes plot vjet me knajtësi gjatë punës uaj dhe, kur të largoni nga kjo botë, në fund të karierës uaj vdekatare, të mund të lini gjurmën tuaj mbi rërën e kohës. Guy Franconi e mbaroi fjalën duke buzëqeshur. Ngriti dorën e djathtë në një përshëndetje gjithëpërfshirëse, ashtu gazmore dhe në të njëjtën kohë i kapardisur me një pamje që ai gjithmonë ia lejonte vetes. Turma e përhim me studentëve që i rrinin përball edhe që mbushte auditorin u gjallërua për një herësh, duart trokiti dhe miratoi. Një det fytyrash të reja të djersitura të paduruara. Ata të rinë kishin tre çarekore që po shtyheshin tërë entuziazëm rreth podiumit, mbi të cilin Guy Franconi kishte mbajtur fjalimin e tij në ceremoninë e diplomimit në Institutin Teknologjik të Stantonit. Guy Franconi kishte ardhur qëllimisht nga New Yorku deri aty. Si njëria që çmuar, ortak kryesor i shoqërisë Francon dhe Hire, nën presidenti korporatës së arkitektëve të Amerikës, antar i Akademisë Amerikane të Arteve dhe Letërsisë, i Komisionit të Arteve të Bukura, sekretari i Lidhjes së Arteve dhe Zejeve të New Yorkut, president i Shoqatës për Kulturën Arkitekturore të Shteteve të Bashkuara, kalorës i Urdhrit Legjioni i Nderit i Francës, i dekoruar nga qeveritë e Britanisë së Madhe, Belgjikës, Monakos, Siamit, ish nxënësi më i mirë i Institutit të Teknologjisë së Stantonit, projektuesi i ndërtesës së famshme të Bankës Kombëtare Frink të qytetit të New Yorkut, majës së cilës lartohej një riprodhim i përsosur i mauzoleut të Adrianit me një flakadan të ndezur prej kristali dhe me lampadinat më të shkëlqyera të prodhuara nga General Electric. Guy Franconi zbriti nga podiumi krejt i bindur dhe i kënaqur për vlerën dhe për rëndësinë e tij. Kishte një grup mesatar, jo shumë të shëndosh, por me një farë prirje për të bërë trupin gjeshur. Askush dhe këtë e dinte, nuk do të jepte moshën që kishte me të vërtet, 51 vjeç, sepse ftyra e tij e kuqërremte dhe e freskët nuk ishte as rrudha të thella, as qeska poshtë syve, as edhe të thelluara rrëz buzëve. As edhe një nga ato shenja që koha me dorën e saj ngjesh mbi ftyrat e njerëzve. Fytyra e tij po të flitet me një gjuhë arkitekturore, do të mund të thuaj se ishte një kompozim artistik globesh, brerorësh, harqesh, ndriçuar nga dy sytë mpret dhe depërtues që shkëlqenin të gjallë dhe të shkathët. Kostumet e tij edhe në hollësitë më të imta dëftenin një kujdes dhe një shije të rafinuar prej artisti. Duke zbritur shkallët e podiumit, po mendonte se salla që ishte përball ishte një model i shkëlqyer arkitekture. Dhe vetmja vërejtje që mund t'i bëje, ishte se nuk ishte e ajruar sa duhet. Ishte e pajisur me kubik të blerët mermeri, me kolona korintike prej hekurit të shkrirë, të pikturuara me ngjyra ari dhe me gërsheta frutash që derdheshin val-val mbi mure. Guy Franconi vuri re se ananaset e kishin nduruar shumë mirë peshën e viteve të stukoja me cilën qenë punuar. Kishte mbetur e pacënuar dhe paplasaritur. Këtë godinë, e kam ndërtuar bash unë, mendoj, pikërisht 20 vjet më parë, dhe mbaj mend që jam kujdesur në mënyrë të veçantë për këtë dhomë. Kam përse të krenohem. Salla ishte mbushur aq shumë sa ishte pamundur të shquaje kokën nga trupi që i përkiste.
Ishte një mas pa dalim, ku nuk shikoje individet, por një mori shpatula shkrash, gjoksesh të përzirë të gjithë bashk. Në reshtë të parë, duke pasur prapa vetes gjithë të tjerët, spikaste koka e bukur që rezbet dhe flokështenj e Peter Kittingut. Por rinte me trupin drejt, me vështrimin të mbërthyrë mbi podium, kreative dishëm se ishën të shumë të ata që po shikonin edhe që do të shikonin edhe më vonë. Syt i kishte të errët, të gjallë, i shkëlqenin nga zjarri i përndezur i mençuris. Gojën e kishte të vockël, por shprehte vendosmëri, një gojë me buzë ëmbëlsisht lakuara, ku i ndrinte buzëqeshja. Balli, forma e kafkës, së cilës i jepnin trajt valzimet e flokëve ngjyrgështenj, kishin një përsosmëri klasike, dhe kokën e ngritur lartë e mbante pak të ngrirë, ashtu si që bën aji që është i vetëdijshëm për pamjen e bukur dhe vlerën e ti, e që e vret mendjen të mësoj nëse këto lunti njën edhe nga të tjerët. Peter Kittingu ishte studenti më i mirë i institutit, presidenti i shoqatës së studentëve të Stantonit, kapiteni i skuadrës sportive, me një fjalë, djaloshi më popullor i asaj qytetëse. I dukej sikur të gjithë ata njerëz që janë ngrumbulluar aty për ta parë tek do të diplomohej. Miqë dhe kundërshtarë dinin që ishte i pari i shkollës dhe që si ai s'kishte të dytë. O po, ishte dhe shlingëri. Ai djalë gjithmonë kishte dashur të hahej me të, por atë vit që mundur dhe kishte mbetur shumë prapa. Papritmas, ndjeu që e pushtoi një ndjesie çuditshme likështie, sikur diçka e ftohtë dhe e fortë i shtrëngonte grykën, stomakun, i ngriu gishtat dhe i shkaktoi një rrëqetje të pakëndshme nëpër të gjithë trupin. Një ndjesi hutimi fizik dhe përhumbje shpirtërore, një lloj apatie papritur që i linte vetëm një ide të qartë dhe të kulluar në mendje, frikën se mos gjithçka kishte qenë e rreme, e gabuar. Ishte me të vërtet aq inteligjent, aq gjenial, siç kishin besuar gjithmonë të gjithë, dhe që sot do ta shpallnin solemnisht. Kërkoi me sy shlinkerin, i dalloi fytyrën majuca dhe verdhacuke, si dhe qelqet e trasha të syzeve të tij me skeletari. Ja nguli syt me lehtësi me mirënjohje. Dije që shoku i tij as që nuk mund ta ndërronte të rrinte në krah, as si fizik dhe as si aftësi. Ai në çdo rast do ta mposhte shlinkerin, edhe të gjithë shlinkerët e botës, dhe nuk do të lejonte askujt që të gëzonte atë që jeta do t'ja mohonte atij. Le ta shikonin në rregull. Të gjithëve do t'u jepte shkas të mbeteshin gojë hapur. Ndjeu se frymarrjet e pezullta të njerëzve dhe shpresat e mëdha që ushqenin ndaj tij ishin si një energji jetësore për të. Ndihej mirë. Tani dukej sikur pritja po i bënte mirë. Sa gjë e mrekullueshme të ndihesh i fortë, të dish se je i ri, të mund të shpresosh. I rëmbyer nga ajo valë entuziazmi, pa e kuptuar u gjend në podium, përball gjithë atyre fytyrave. I zhdërvjellët, trup drejt, atletik, qëndroi aty derisa e përmendi rrebeshi duart trukitjeve. Nga ndonjë fjalë që i mbërrinte aty këtu, midis breshurisë së thirrjeve entuziaste që e miratonin, mundi të kuptonte se ishte diplomuar me lëvdat, se shoqata e arkitektëve të Amerikës i kishte dhënë një medalje ari. Kuptoi që kishte fituar edhe vlerësimin Prix de Paris të shoqatës për kulturën arkitekturore të Shteteve të Bashkuara, që shoqërohej me një bursë studimesh 4-vjeçare në École des Beaux-Arts të Parisit. U përshkund. Filloi të shtrëngonte duart të tërë të djersën që ja kishte mbuluar fytyrën me bulza, me buzën e një pergamene të rrotulluar. Filloi të buzëqeshte pa ditur se kujt, të kembyste kostumi i zi e shumë i ngushtë, me shpresë që njerëzit të mos vinin rrese, si po dëneste ama duke shtrënguar fort në krah. Dekani i shtrëngoi dorën fort dhe i tha rënd-rënd: "Stantoni do të krenohet me ty, o birë." Ja shtrydhi përsëri gishtat dhe përsëriti disa herë rresht: "Një ardhme e lavdishme, një ardhme e lavdishme, një ardhme e lavdishme." Profesor Peter Kini i rahu supin dhe se çimbajti një fjalim të shkurtër, nga i cili Kitting roku tek tuk ndonjë fjalë. Dhe do ta gjykoni patjetër një gjë thelbësore. Për shembull, e kam jetuar këtë përvojë kur kam ndërtuar zyrën postare të Peabody-t. Kitting nuk i kushtoi shumë rëndësi, sepse e kishte dëgjuar të rrëfeje shumë herë atë historinë e zyrës postare të Peabody-t. Megjithas, sipas mendimit të shumë kujt, ishte vetëm ndërtesë që profesor Peter Kini kishte ndërtuar para se të hiqte dorë nga zeja e tij dhe t'i përkushtohej mësimdhënies. Shokët përreth Kittingut
po diskutonin për projektin që ai kishte paraqitur për provimin e diplomimit, një pallat për artet e bukura, por arkitekti që ngrini në qiell të gjithë në ato çaste, as nuk kujtoi dot se cili ishte projekti që kishte paraqitur në provim. Por mes një mjegulle që i kishte mbuluar trurin, sytet ishin fiksuar te pamja e Guy Franconit, që i kishte zgjatur dorën. Në vesh ruante tingëllimin e zërit të mjeshtrit që i kishte thënë: "Tani i ket hapura të gjitha rrugët përpara, o djalë. Natyrisht, tani që ke bursën për studime, një diplomë në degën e arteve të bukura, ka shumë rëndësi për një të ri. Do të më bëj shumë qefi të të kisha në studion ton." Banketi që ushtrua për të porsa diplomuarit, që i gjatë dhe hi rënd. Kitingu u dëgjoi me vëmendje fjalimet e rastit, të njëjtat fjali për shpresat e reja të arkitekturës amerikane, mbi të ardhmen që hap për para tyre portat e saj të arta, edhe pse e dinte se në ato çaste ishte ai që përfaqësonte shpresën e arkitekturës, dhe se ajo e ardhme do t'i përkiste atij. Por i bëhi qefi ta dëgjonte nga aq shumë njerëz. Ja nguli syt oratorëve flokthinjur dhe mendoi se ai nuk do të priste t'i dilnin fijet e para të argjenta mbi tëmtha për të arritur në pozitën e tyre dhe për ta tejkaluar. Pastaj u kujtua për një herësh për Howard Rorkun dhe u habit kur vuri re se vetëm se ju kujtua ai emër ndjeu kënaqësi. U përpoq të analizonte, të shpjegonte ç'ishte shkaku i atij gëzimit pa përmbajtur. Pastaj u kujtua Rorkun e kishin përjashtuar nga instituti, pikërisht atë mëngjes. Qortoi veten me sinqeritet. U përpoq të bënte një përpjekje të prerë që brenda arsyes të ndjente keqardhje për Rorkun, por ai gëzimi fshet dhe i parfyer porritej brenda tij për çdo rrahje damarësh, duke si ndërmend atë përjashtim. Mendoj se ishte treguar budalla që dikur e kishte konsideruar Rorkun si një rival të frikshëm, deri edhe më të rrezikshëm se Schlingerin. Ndonë se Rorku ishte 2 vjet më i ri se ai dhe 1 vit më poshtë ti. Nëse kishte pasur dyshime për talentin e secilit prej tyre, triumfi atë ditë solemne, a nuk ishte prapsur të gjitha? Po ta mendonte më thellë, duhet ta pranonte se Howard Rorku ishte sjell gjithmonë me shumë mirëdashje ndaj tij dhe se në 2 rastet veçanta i kishte hyrë në punë jo pak. Kur dikush nuk ja dilte të zgjidhte një problem, Rorku e ndihmonte me shumë dëshirë. E kishte bërë edhe me të, kur që ndirë ngusht me që ishte i lodhur. Os dëmënd, jo se ishte i pazotit kuptonte, por vetëm se nuk donte ta lodhte shumë mendjen, edhe duhet ta pranonte, se nuk ishte as një njëri që të dinte të shpjegonte dhe të zgjidhte gjërat tepër të koklavitura si bënte Rorku. Bukur, bukur pra, çfar përfitimi kishte sjellë Rorkut me mençuria gjithanshme, ja ku kishte mbetur krejt jashtë tashmë. Duke u munduar, a i ndjehu keqardhje dhe ju bëj qefi që ndjehu një valë të ngrohtë simpatie. Kur e thirën për t'ju përgjigjur fjalimeve, Kitingu u ngrit duke pusqeshur, duke u përpjekur ta fshijte emocionin. I dukej sikur e kishte kokën bosh edhe sikur nuk po dinte çfarë thoshte për arkitekturën. Por ju drejtua folësve zyrtar me kokën lartë, krenar, trup drejt si një koleg midis kolegve dhe me njëherë pas fjalëve të parë të pasigurta, u tregua i shdërvjellët, gojtar, i shkëlqyer, i efektshëm. Më vonë, u kujtua vetëm për disa fjali që kishte shqiptuar, me sy të mbërthyer në të ardhmen, duke pasur në zemër respektin për traditën e së kaluarës, arti më i rëndësishëm nga pikpamja shoqërore midis të gjithëve, tri vlerat e përjetshme për të cilat sot na foli Guy Franconi, e vërteta, dashuria, bukuria. Pastaj në korridor prap shtrëngime duarsh, prap urime, prap fjalë admirimi dhe miratimi. Një djalë përqafoi dhe i tha: "Tani shko në shtëpi piti dhe ndroj rrobat. Sonte duam të dofrejm. Do të kaloj të të marr, je dakord? Ti je gati për një orë, mos harro." Te Schlingeri u kishte mshuar fjalëve. "S'do mend që duhet të vish. Piti, ti e di mirë se pa ty nuk do të dofrejm." Dhe tani po turoi edhe një herë me gjithë zemër. Gjithçka të mirë. Nuk ishte as një hije hatërmbetjeje dhe as mire. Ishte për të gjithë drejt që të mund të fiton të mëj miri. Sytë e Kitingut vetëtin nga gëzimi, nga mirënjohja, e përqafoj Schlingerin. "Faleminderit te do shoki mirë. Ndihem vërtet keq për medaljen e arit. Mendoj se duhet ta kishe fituar ti, po s'merret vesh çfarë mendojnë këta pleqt."
dhe po shkonte drejt shtëpis, në komuzgu, Kitingu po vriste mendjen si do t'ja mbushte mendjen së ëmës që atë mbrëmje t'ja mbathte me shokët. Ajo kishte bërë gjithmonë shumë për të, por nuk e linte t'i shkonte dëm rasti për t'ja vënë dukje dhe për t'i kujtuar flijimet dhe sakrificat që kishte bërë për t'a shkolluar. Ja kishte mbushur mendjen vetes se ajo që kishte lindur zonjë dhe kishte mbaruar shkollën e mesme, që e detyruar të bënte punët më të rëndomta shtëpiake dhe të merrte qira gjinë në shtëpi. I shoqi kishte qenë pronar i kartolerisë më të pajisur të Stentonit, por meqense nuk i ecte shëndeti, nuk kishte mundur të binte pas punëve dhe kishte vdekur i ri, duke i lënë vejushës vetëm ndërtesën ku banonte dhe të ardhurat nga sigurimi jetës. Ishin hiç mos gjë, por me çfitonte nga dhomat e dhëna me qira dhe mendimin e fshesës, zonja Keating çante përpara. Gjatë verës e ndihmonte i biri, duke punuar në për hotele apo duke pozuar për reklamat e kapelave. I biri, ashtu si që kishte vendosur zonja Keating, do të bëhej njëri nga arkitektët e mëdhenj të Amerikës, i që qepur ati mendimi ashtu si kur se të ngjitet një ushonjës e hetur. Peter i qeshte me vete, kur kujtonte se një herë një kohë kishte ndërruar të bëj piktor. E oma kishte zgjedhur një fush më të mirë, në të cilën a i mund të shpaloste pririn e ti për të vizatuar. Arkitektura, kishte thënë, është një profesion i nderuar, serioz, i shquar. Njerëzit më të talentuar i janë kushtuar këti arti, dhe kështu e kishte tërhequr rëmbimthi osht të birin në atë shteg. Është që sharake mendonte Peter Kittingu që pikërisht ditën kur ka marrë diplomën, unë të rrjet dhe të kujtoj ëndrën e dikurshme për të bërë piktor. Pastaj, për njëherë është që kujtua Henry Cameroni, ndërtuesi më i famshëm i rokaqijeve, si që kishte qënë 20 vjetë më parë dhe që tani ishte haruar. U rëqeth dhe nëzitoj hapin. Pyeti vete nëse gjindje po i shikonte me kureshtje. Janguli sy dritareve të ndriçuara, dhe kur shite ndo një të shfaqej në to, përpiqej ta merrte me mend kush po e përgjonte. Nëse askush nuk po ja varte, një ditë do ta ndiqnin. Një ditë të gjithë do ta ndiqnin. Kur Kittingu ju afrua shtëpisë, Rorku po rrinte ulur në portik. Pothuajse i shtrirë përmbi këmbëshkallët mbështetur mi bryla me këmbët e gjata të nderura. Drita e një feneri elektrik në cep të portikut që depërtonte përmes një rrjete degësh dhe që ja ndriçonte dobët trupin dhe fytyrën, lëshonte rrezet prarruara mbi flokët e tij, që kishin ngjyrën e lvorës së portokallit të pjekur. Kittingu ndali një minutë më dyshas. Ishte çudi që të shihej një glob elektriku në ajrin e një nate pranvere. Sigur e bënte rrugën më të errët dhe më të qetë. Ishte si një hapësirë ku nuk dukej gjë tjetër veç disa degëve të rënduara me gjethe. Ajo shenjë u zmallua shumë, sikur errësira të mos përmblidhte gjë përveç se një mori gjethesh. Lëmshi i qelçt bënte që gjethet të dukeshin më të gjalla. Ai u zhvishte ngjyrën dhe premtonte se kur ta agonte, ato do të ishin edhe më të blerta se kur ndonjëherë më përpara. I hoqi sytë andej dhe pati një ndjesi të re, një ndjesi pranvere dhe hapësire. Kittingu ndali kur dalloi floknajën e bollshme ngjyr portokalli në mes të errësirës. Ishte i vetmi njeri të cilin ndonte ta takonte atë natë. Ju bë qefi që e gjeti Rorkun vetëm, dhe sikur pati edhe pak frik. Urime, Peter, u dëgjua zëri i Rorkut. Oh, faleminderit. Kittingu i bëri përshtypje që dalloi një ndjesi të habitshme gëzimi. Ju bë qefi që Rorku po e uronte. Doja të thosha, kam ta ka treguar mama apo jo? Po. Nuk duhet të ta kishte thënë. Pse kështu? Sepse dëgjoj këtu, Howard. Të garantoj që më vjen shumë keq që ti... Rorku shtyu pas kokës kapelen dhe vështroi ngulmas. Harroje. Ka diçka që duhet të ta them në lidhje me këtë. Howard, dua të më japësh një këshill. Të vjen keq të ulem pranë teje? Po çfarë këshille? Kittingu u ul në këmbëshkallën aty te portiku. Ndjehej në siklet sikur do të recitonte një rol. Ndenjë disa çaste pa folur, i ndryr në një heshtje aq të plotë sa që e ndjehu shkoqur fëshfërime në një gjethi që e ciku duke rënë në dysheme. Nuk besoj se mendon që është e lehtë për mua të të flasë për punët e mia, pikërisht tani që ti je, e theu akullin dhe filloj të fliste.
Ta kam thënë që të mos mendosh për mua. Përse është fjala? Më fal, Howard, por nga njëherë më është dukur se ti je i çmendur. Por e di se do të mund të bëhesh një arkitekt i madh, mjaft që ata të veqelet të dinin të të kuptonin. Di edhe se ti e do këtë art më shumë se që duan ata. E pastaj? Shiko, Howard, nuk e di asun pse duhet ta mësoj çmendim ke në lidhje me karrierën time. Por të siguroj që opinioni jut për mua është më e rëndësishëm se ai vetë dekanit, të cilit as që ja kërkoj, me qënë se di se do t'a lejoja të më mbushte mendjen si zakonisht, dhe nuk dua të më bindë. Rorë ku qeshi. Ishte një qeshur e freskët, mitësore për zemërt. Të pak të në kështu ju duk Kittingut që u qetsua aty për aty, si kur të ishte se dikush e kishte zënë për dorën e ersirë për t'i dhënë zemër, dhe po shtrëngon të fort. Që ka që fort ajo ndjesi knajtësie, sa në ato qaste, a i harroj të gjitha, diplomën, emocionet e ditës, nënën, shokët që po e prisnin. As më thua, e pyeti Rorku. Nuk është se më ke frika, po jo. Çfarë deshet më pyesje? E kam fjallën për bursën time të studimit, për të çmimin e Parisit që kam fituar, vlen për 4 vjetë, por sot, nga i Frankoni, më tha se do t'i bëj qefi, po të punoja në ekipin e ti, dhe unë nuk di si të vendosë. Rorku e vështroi duke e troklitur me gisht ambi këmë shkallët e gurta. Në e daqë këshilën ti me piti, thamë në fund me zët ullët, do të them se e ke gabim që kërkon mendimin tim. Jo se nuk duhet të të këshiloj, por sepse për punën dhe për karirën tënde, ti nuk duhet të flasësh me asnjë. Nuk e di se çfarë do. Si mund të mos e dish? Dëgjo, Howard, të gjithë ne admirojmë të ty pikrisht vendosmërin, sigurin tënde. Lëre këtë muhabet, jo, kjo është e vërteta. Si atel të vendosësh gjithmonë panguruar? Po ti, si a lejon vetes që për ty të vendosin të tjerët? Është një nga të metat e mia të mëdha, Howard. Nuk jam kurrë i sigurt për vetveten. Nuk kam një vullnet të prerë. Shiko, nuk jam fare i sigurt në jam i mirë, ashtu si thonë gjithë të tjerët. Vetëm po qese, do të më thuash ti, vetëm ti, piti. U dëgjua zëri zonjës Kitting pas tyre. Ç'po bën aty? Ajo kishte dalë te pragu, veshur e ngjeshur me fustanin e saj, prej taftaje të rasteve të shënuara, e ngrirë, e kënaqur dhe e pakënaqur në të njëjtën kohë. Kam një copë herë që po rri vetëm aty lart në sallon, duke të pritur. Si? Je ulur për mbi shkallët të rpluhur? Do ta çosh dëm kostumin tënd të zi. Çomë një herë dhe janë në shtëpi. Të kam përgatitur kakao dhe ëmbëlsira. Më më dëgjo, po flisja me Howardin për punë me të vërtetë rëndësishme. U përpoq t'i bënte ballë Piteri, por duke u ngritur në këmbë njëherë. Zonja Kitting bëri sikur nuk e dëgjoi. Hyri krenarisht në shtëpi dhe i biri ndoqi pa bërë zë. Rorku i pa tek po largoheshin. Shkundi supet, u ngrit edhe ai dhe u fut brenda. Zonja Kitting ishte ullur në një poltron me kraza dhe e potun të një këmë tërë nervozizëm. Atëherë, pyeti me një fare gërsie. Çfarë po komplotonit aty jashtë ju të dy? Piteri nisi të sorolaste në përduar pavëmendje një taketuke, gjasme nuk kishte kuptuar. Pastaj u dritua Rorkut. Atëherë më thuaj, duhet të shkoj në Paris apo të pranoj ftesën e Frankonit. Çthua? Më lërë të mendohem pak dhe, u holle tha zonja Kitting. Më falë nën, Howard duhet ta mendoj mirë dhe nuk është një gjë e kollajt, sepse një bursi ajo që kam fituar unë, një kurs artesh të bukur atë mëdha, është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe... Jo, e ndërpre Rorku, dhe gjë këtu Howard. E ditë që mendime ke në lidhje me këtë gjë, por tani është punat jemi praktik. Leti lëmë për një qast më njani idealet, fantazit. A nuk deshe një këshill timen që të interesonte? Pa tjetër, pa tjetër. Po Peter i kishte ndryshuar. Diçka nuk ishte më si më parë tek ai. Nuk ishte më Peter i entuziasti pak çasteve më parë. Rorku e ndjeu dhe anguli syt pa lëvizur. Kittingu u nxe kur ndjeu atë vështrim qortues. Un kam dërmend të ushtroj profesionin tim. Ti përkushtohe me mishe me shpirt. Dhe nuk mund të them që më lë të ftohet nami i shkollës së famshme dhe të vjetër me tërë të mirat e saj, por nga ana tjetër nuk është pak të filloj karrierën me Frankonin dhe Ajerin. Në rregull,
tha me zot ftoht zonja Keating. U ngrit në këmbë duke shtruar palat e fustanit. Në një çështje kaqjetike ti nuk ke provuar kur të këshillohesh me nënën tënde, po të lë vetëm me zotin Rourke, do ta zgjidhësh me të. Shikoi të ëmën. Nuk donte ta dëgjonte mendimin e saj, e dinte se vetmja mundësi e tij për të vendosur ishte ta ndante mendjen para se të dëgjonte fjalët e saj. Ajo kishte reshtur së foluri, duke e vështruar, gati të dilte nga dhoma. Ai e dinte që nuk po shtirej, ajo do dilte po ta donte ai. Ai donte që ajo të largohej, e donte me tërë fuqinë e shpirtit. Tha: "Nën, si mund të flasësh kështu? Ti e di mirë se e kam për zemër mendimin tënd. Çfarë mendon?" Ajo bëri sikur nuk e ndjeu irritimin e gjallë në zërin e tij. Buzqeshi. "Piti, unë s'mendoj kur gjë. Vendos ti vet. Gjithmonë ke vendosur vet." "Shiko, në qoftë se shkoj në Institutin e Arteve të Bukura, të shkosh është një vendim mrekullueshëm. Nga shtëpia do të të ndaj një oqean. Natyrisht, në qoftë se ti ikën, Zoti Frankon do të marrë një tjetër që do ta zër vendin që ta kishte propozuar. Dhe gjendja do të flasë, sepse që të gjithë dinë që Frankoni zgjell çdo vit nxënësin më të mirë të Stantonit për ta marrë në punë në zyrën e tij." "Çfarë do të thotë gjendja?" "Them se asgjë. Ke për të parë që Frankoni do të marrë në punë Schlingerin, dhe të gjithë do të thonë se ai ishte studenti më i mirë i kursit." "Jo," gulçoi ai. "Jo Schlingerin." "Po," ia ktheu ajo me zët ëmbël. "Schlingerin. Por e që të hynë në punë se që do të thot halku. S'duhet të bësh gjë tjetër vetë se të knaqesh veten." "Edhe ti mendonë se Frankoni..." "Pse u dashka të mendua, kam për zotin Frankon. A i nuk as një rëndësi për mua." "Mëm, po ti, dëshiron që unë të pranoj propozimin e Frankonit?" "Unë nuk dua asgjë. Jeti i zoti punës, nuk as një vlerë një grua qyqare që është sakrifikuar të rjetën." Po mendonte nëse e donte të ëmën me gjithmend. Por ajo ishte nëna e tij dhe këtë gjë e pranonin të gjithë. Gjë që donte thoshte se vetvetiu ai e donte atë. Prandaj ai e mori si të mirëqenëse, çfarë do të ndjente për të ishte dashuri. Ai nuk e dinte në kishte ndonjë arsye pse duhej t'ia respektonte gjykimin. Ajo ishte mama e tij. Kjo donte thoshte se zinte vendin e arsyes. "S'do mend që opinioni ju të vlen, mam, vetëm se Howard, ti nuk po thua gjë?" Rorku, i mbledhur në një karrige në cep si puna e maces, u ngrit gjithë për tim dhe tha: "Piti, ti e di që mendim kam unë, duhet ta dish. Tani po ta them. Zgjidh të keqen më të vogël. Çfarë do të mësoje në shkollën e arteve të bukura? Vetëm të projektoje pallate me stil dhe sfond rilindjeje. Do të humbisje çdo lloj personaliteti dhe çdo lloj fantazie në një kohë kur tregon se ke një farë shije vetjake që duhet zhvilluar kur të lënë të punosh pas qefit. Në rast se ti do të mësosh me të vërtetë ti je dikush, fillo të punosh. Frankoni është një budallaj pa zoti, por në studion e tij mund të mësosh të ndërtosh brenda pak kohe. Dhe ajo që ka rëndësi është të bësh praktik. Edhe zoti Rourke kohë pas kohe mund të thotë gjëra me mend." Denjoi dhe tha zonja Keating, duke e miratuar: "E kemi gjithmend që unë mund të bëj një punë të hajrit, Howard?" "Me raste, jo shpesh." "Tani që gjithçka është në vendin e vet," filloi zonja Keating. "Un do të mendohem edhe pak, nën." "Tani që gjithçka është në vendin e vet, po shkoj t'ju ngroh kakaun. Do t'ju a bëj gati sa të hapni dhe të mbyllni sytë." I buzqeshi të birit e çliruar dhe nxitoi të dilte nga dhoma. Peteri filloi të ecte lart e poshtë me nervozizëm. Ndali, ndezi një cigare, ndenjë mendueshëm duke vërejtur unazet e tymit që po lëshonte drejt tavanit, pastaj ju kthye miku të tij. "Çfarë ke ndërmend të bësh tani, Howard?" "Do të shkoj në New York." "Bukur. Për të kërkuar punë?" "Për të kërkuar punë." "Arkitektur?" "Arkitektur, Peter." "Më bëhë qefi." "Ke ndonjë qëllim të qartë?" "Do të punoj për Henry Cameronin." "Mos, lutem, Howard. Tani ai është njëri që ka marrë fund. Askush nuk i beson më ndonjë ndërtim. Ka prekur fundin. Çfarë më mendon se të pret me të? Çfarë shpreson të mësosh prej tij?" "Jo gjëra të mëdha, vetëm të ndërtoj."
Pash zotin, do të shkatrohesh, i ke mend në kokë. Shiko, Howard, gabohesh në qofë se ti mendon se askush nuk do të ndimoj. Po të punoj në studion e Frankonit, unë mund të kaloj porosi për ty dhe mund të zbatosh projekte. Ta di shumë për nder, Piti, por nuk do t'jetë nevoja. Pastaj, tani e kam ndarë mendjen. Po Cameroni, çfarë thot? Cameroni? As nuk e njoh, se kam takuar kur, por di që do të punoj me të. Në heshtjen që pasoi jashtë u dëgjua tek binte furishëm buria një makine. Piteri u kujtua se do të vinin shokët ta merrnin, edhe pasi i lypi ndjes Howardit, u vërsul jashtë dhomës me nxitim që të ndëronte kostumin. Te pragu u përplas me të ëmën dhe i përmbysi një filxhan nga tabakaja që ajo mbante në duar. Piti! Mos e vrit mendjen, mam. E mbërtheu për krahas dhe sorollati me gazmend. Kam shumë gut, kam një takim të vogël me shokët dhe nuk duhet të vonohem. Do të festojmë hyrjen time në botën e biznesit, marrveshjen time me Frankonin dhe Hajrin. E puthi me zhurm dhe vrapoi si për shkallëve. Kur mbeti vetëm në dhomën e tij, mendoi se duhet të niste një telegram për New York. Nuk e kishte menduar gjatë gjithë ditës. Kush e di pse? Po tashti ajo punë duhej bitisur dhe shpejt e shpejt. Shkaraviti tekstin e mesazhit në një copë letër. E dashura Katrin, po vi në New York. Do të punoj me Frankonin, i yti, Piti. Atë natë u nis për në Boston, i ngucur mes dy djemve me erën dhe rrugën që i fishkëllenin nga pas. I dukej se tani bota po i ndrinte përpara, sikur sa jo rruga e errët që e ndriçojnë dritat e automobilave që vinë nga pas dhe që largojnë errësirën. Ishte i lirë, ishte gati. Pas ndonjë viti, emri i tij do të tingëllonte si bori dhe do t'i zgjonte njerëzit nga gjumi. Ai ishte gati të bënte punë të mëdha, të bënte mrekullira të habitshme që do t'i linin njerëzit gojë hapur. Gjëra që nuk do të harroheshin kurrë në arkitektur. Peter Keating u vështronte rrugët e New Yorkut, shikonte njerëzit që i kalonin pranë dhe vuri re se përgjithsi ishin të veshur mirë, me elegancë dhe mbi të gjitha me shumë shije. Ndali përpara ndërtesës mallështore të bulevardit të Pest, aty ishin zyrat e Frankonit. E hodhi përsëri një sy aty proj njerëzish të nxituar që i vinte rrotull. Sa e bukur ishte ajo gjallëri, mendoi, dhe sa e bukur ajo ethe dinamike pune. I dëshpëruar u hodhi një sy rrobave që kishte veshur. Ishin qepur keq, dukej sikur po i vareshin në trup. Kishte shumë për të mësuar edhe për punë veshjesh në New York. I shtangur e holli vështrimin mbi hollësitë e portikut dorik dhe mallështor të ndërtesës, të zbukuruar me kolona dhe me kamare, mbi delirsinë e dyshemes prej mirëmeri që shkëlqente aq shumë, saqë pasqyronte edhe dritat e makinave që kalonin vrik në rrugë. Pastaj u fut në një ascensor të lyer me shije, me të kuq dhe ngjyrë ari, që e ngjiti në katin e 30, përpara një porte ku shkëlqente një tabel prej tunxhi, në të cilën që e gdendur me gjerma paksa majuce. Frankon dhe Hajer, arkitekt. Dhoma e pritjes e studios së Frankon dhe Hajer, arkitekt, të shtynte të mendoje që duhet të ishte një sal baloje në ndonjë shtëpi koloniale. Muret ishin të veshura me panele të bardha, ngjyrë argjendi, me plagzat sheshta dhe të gdendura, të zbukuruara me gravura që riprodhonin faltore greke. Një vendkalim i lëvizshëm kalonte përmes sallës dhe sa të hapje të mbylljes sytë e çoi Piteri në një dhomë, në të cilën tingëllinin vazhdimisht telefonat. Pastaj në një dhomë tjetër shumë të madhe, ku kishte tryeza vizatimi të ndriçuara nga llambadinat fuqishme, me abazhur të blerët, rafte prej druri të verdh, vazo me zamk, kalendar, fotografi grash të zhveshura. Kryeprojektuesi dhoma e madhe ishte plot e përplot me njerëz. Ju përgjigj pyetjes së Keatingut, thuajse pa ngritur kokën, me një lëvizje të gishtit dhe të mjekrës, dhe tapeti lëvizshëm e barti përsëri mysafirin përpara një tryeze në fund të sallës. Keatingu përkul më njëherë mbi punën që e priste, disa projekte që duheshin vizatuar, me gishta që i dridheshin dhe zemrën që i rrite fort deri në gryk. Nuk shikonte asgjë me përjashtim të bardhësisë verbuese të letrës që ishte shtrirë mbi tryezë. Por, mbas pak duke vënë re që po ja dilte, edhe pse ishte i turbulluar,
Do iqte via të pastra dhe pa ju dredhur dora, guxoi dhe ngriti kryet për të hedhur një syret e rotull. Në truisën pranë së vetës dalloi një palë shpatullat veshura me një tut ngjyrhiri me rulla. Mëtej vuri re një hund pak si qesharake, një palë faqe të gruposura, një mjekër të dal, një bark të rasur pas buzëve të një trueze. Ishin të gjithë djemë që po derdhin djersë, por ato që dinin të bënin ata, ai do ta bënte edhe më mirë. I buzëqeshi djaloshit shtatlar dhe flokverdh që punonte në truezën ngjitur me vetën, edhe duke treguar me dorë vizatimin që kolegu i tij po punonte, tha: "Janë të bukura ato gërsheta dafine të thurura rreth kolonave. Mos është gjë një projekti i Frankonit?" "Jo," ju përgjigj djaloshi i qetë. "Prej 8 vitesh e këtej Frankoni nuk vizaton as edhe një stel për qen." Tregoi me dorë një derë prej xhami pas krave të tyre dhe tha: "E ka bërë ai." "Kush ai?" "Stengeli. Të gjitha projektet e rëndësishme janë punë të tij." Kiti nguhulli një sy te i derës me xham dhe pa një palë shpatulla kockëdala që dilnin mbi buzët e një trueze, një fytyrë trekëndore majuce, dy sy me një ngjyrë të shpëlar pas një palë syzesh me xhama të trash që shkëlqenin. Do të kishte dashur t'i drejtonte edhe ndonjë pyetje tjetër djaloshit flokverdh, por me që ky nuk dukej se kishte dëshirë të diskutonte, uli përsëri kryet mbi vizatimin e tij dhe u kroll në punë. Më vonë dëgjoi disa përshpërima pranë vetes, si dhe disa fjali të mbytura që po shkëmbenin midis tyre kolegët e tij. Si duket, në zyrë duhet kishte ardhur Guy Frankoni. Gjysmë ore më pas, dera prej xhami u hap tej e ndan dhe brenda u fut Stengeli, që në duar po mbante një kartuç shumë të madh. "Hej," tha i duke vështruar Kittingun me syzet e tij që shkëlqenin. "Çoja në shefit këtë projekt, edhe vizatimet që kam bërë. Bëni kujdes, të mbani mend ato që do t'ju thot dhe përpiquni të tregoheni sa më i zgjuar të jetë mundur." Ishte trup vogël dhe duke i sikur krahët i vareshin të çlirët përgjat ijeve, krahë që luhateshin si litar brenda mëngëve të gjera dhe që përfundonin me duar të mëdha dhe tërnyje me thonjë të rafshët. Kitingu buzqeshi dhe tha qetësisht: "Në rregull." E mori fletën e kartuçit me majën e gishtave, sikur të ishte diçka e brisht me vlerë, dhe ju ngjit përpjet shkallëve ngjyrë alle deri te zyra e Frankonit. Në fletë tregohej një projekt punuar me bojra uji i një pallati mallështor me granit bojhiri, me balkone me kolona, me shtiza flamush dhe me luan mermeri që zbukuronin portën e hyrjes. Në një cep ishte shkruar shkoqur me bojkine: "Projekt për banesën e Zotit dhe zonjës James S. Whittle." Kittingu fishkolleu lehtë. James S. Whittle ishte një fabrikant i famshëm locionesh mbasroje, një multimilioner. Zyra Guy Frankonit, Kittingut ju duke shkëlqyer, si syprina e një liçeni të ngrirë, të shtynte të mendoje për një pirk pasqyrash të shkrira dhe të derdhura mbi gjithçka ndodhej në atë dhomë. Mbi mobiljet në stil kipendale, mbi vatra në stil Luigi 15, sikur po fluturonte lart e poshtë një tuf fluturash. Në një cep ishte një shtatore romane autentike, riprodhime të Partenonit, të katedraleve të Reimsit dhe të Versailles, të vizatuara me ngjyrë sepjeje, zbukuronin faqet e murit. Kittingu patek pasqyroheshin mbi një shkrimtore prej Mogani, që vetëtinte këmbët e tij të gjata dhe dalloi sa ato këmbë po i afroheshin tryezës, mbrapa së cilës po rrinte hirënd Guy Frankoni. Mjeshtri e kishte fytyrën të zbet, ndërsa faqet i dukeshin çuditërisht të ndera dhe të groposura. I hodhi syt për një çast Kittingut, sikur mos ta kishte parë kurrë më përpara. Pastaj buzqeshi kur u kujtua se kush ishte. "Bukur, bukur, bukur, Kittridge, o djalosh. A jeni të gjithë mirë me shëndet në shtëpi? Më bët qefi që keni ardhur. Uluni, që më keni sjell? Shkaravina për të parë, nuk ka ngutë. Si e ndjeni veten në studion time?" "Kam frikë, zotëri, se mos jam tepër i lumtur," tha Kittingu me një shprehje gazmendi të sinqert në zërin dhe ftyrën e ti. "Është një fat i madh për mua që pata mundësi të filloja të punoja këtu. Them se mos më ka dalldisur pak." "E kuptoj, ju jeni shumë i ri, thuaj se ende një djalosh i paritur, por mos u mërzitni, jam i sigurt se do t'ja dilni në krye për mrekulli." "Do të bëj çto kem në dorë."
As nuk e vëndushim, tani le të shohim këto vizatime. Franco nis gjatë dorën, por e qoj me njëherë në bal. Po më mërzit, kam një dhimbje koket padurueshme. A mund të shkoj të marrë gjysendi? Hapja po pluhur? Jo, jo, nuk është pun migrene. I shkeli syrin. Të flasim haptas, duhet të kem pirë pak si shumë shampanjë mbrëm. E pra, ishte një cilësie që nuk vlen të kush e di se çfarë, sepse e dini, ka shumë rëndësi të njohësh llojet e ndryshme të verërave që të mund të zgjedhësh, ose të sugjerosh si njohës në raste darkash apo banketesh, dhe të dish tipish bashkë me haje të ndryshme kitriç. Me shapka për shembull, çfarë vere do të zgjidhni? Përveç borgonjës që shkon ndenjësishme këtë shpend kaq të shishëm, nuk ka tjetër apo jo? Por më duket sikur po flas në tym. Ta të shohim pak. Çfarë më keni sjell të shqyrtoj? Kush ju tha të vini këtu lart? Zoti Stengel. Oh, Stengeli është një personazh shumë i rëndësishëm dhe s'ka si ta marr mundimin të sjell vet këtu vizatimet e tij apo jo. Kuptohet që duhet pranuar se është një projektues shumë i zoti, më i miri që është në New York, por po bëhet sa mendje mall kohët e fundit. Ai pandesë është i vetmi që punon këtu, vetëm sepse rri gjithkohës pas tavolinës. Por kur t'ja kesh marr dorën punës mordial, do ta kuptosh se puna e vërtetë e një zyre bëhet për te mureve të saj. Natën e mbrëmshme për shembull, pritje e kompanisë së pasurive të patundshme Clarion, 200 të ftuar, dark dhe shampanjë. Po, po, shampanjë. Ai rudhi hundën gjithë bezdi, si me të tallur. Disa fjalë të thona si pat keq në një fjalim të shkurtër pas darke, që ta dini, jo gjë që të binte në sy, vetëm disa mendime të zgjedhura mbi përgjegjësinë e agjentëve imobilar në shoqëri, rreth rëndësisë që kishte zgjedhja arkitektëve kompetent, të respektuar dhe me zë. E dini çfarë? Disa slogane të shkurtra të shkëlqyera që të ngule në mendje. Po zotri, diçka si zgjidhni atë që do t'ju ndërtoj shtëpinë, po mat kujdes sikur do zgjidhni nusen që do të banojë në të. Bukur, me të vërtet bukur kitriç. A mund ta shënoj? Mua më quajnë Keating, zotri. Sa për idenë mund ta përdornin për bukuri. Më bëhet qefi që ju ngjiti. Keating, po, patjetër, patjetër Keating. Tha Frankoni duke buzëqeshur me dashamirësi. I dashur, na qëllon të takojmë kaq shumë njerëz. E si e that? Zgjidhni atë që do t'ju ndërtoj shtëpinë? A fjalë shumë të goditura. E detyroi Keatingun ta përsëriste dhe e shkruajti në një blok të vogël me një penë që e mori nga një pirk për para ti. Një laps të ri, midis gjithë atyre lapsave shumë gjyrësh të mprehur për qef dhe të papërdorur. Pastaj e la blokun më njanë, pshërëtiu, lidhatoi valzimin e flokëve të ti dhe tha. Pa të shohim këtu projektet që keni sjell. Zgjati dorën dhe mori një fletë që Keatingu po i zgjaste. I hodhi një sy duke mbyllur sefte, syrin e majtë, pastaj të djathtin. Keatingu po e priste gjithë nerva ta shite që ta kthente fletën e vizatimit. Por Franco nisa e mbajti në dorë dhe Keatingu e kuptoi me njëherë se ai kishte një copë herë që nuk shihte. Ai po e studionte për të mirën e Keatingut. Atëherë Keatingu u ndje i lehtë. I lehtë si ajri dhe pa shkoqur që rruga drejt së ardhmes së tij ishte e qëruar dhe e hapur. Po, ishte duke thënë Frankoni tek po fërkonte mjekrën me majat e dy gishtave të butë. Po, ju kthye Keatingut. S'është keq, tha. S'është as pak keq. E po, ndoshta mund të ishte pak më elegante, e ke parasysh. Po ai ka një dorë shumë të zhdërvjellët. Ç'mendoni ju? Keatingu mendoi se katër nga dritaret gjendeshin përballë katër kolonave të mëdha graniti. Por pasi pa Frankonin, që luante me kravatën e ti në gjurë mavi, vendosi të mos e përmente. Në vend të saj, tha, po të mund t'ju jepja një këshill, zotri, do të thosha sa ta brirë bulloku që zbukurojnë balinat, nuk i përshtaten një ndërtese ka që i rëndë, mbase kolonzat thjeshta, pikërisht, edhe unë atë do të thoja, kolonza, po duhet ndryshuar vendosja e dritareve, apo jo? Po, tha Keatingu, por dritaret janë më pak të rëndësishme se digniteti i fasadës së një ndërtese. E sakt, digniteti. Ne duhet t'u japim klientëve dignitet mbi të gjitha. Po patjetër kolonzat thjeshta, vetëm se unë e kisha aprovuar bocën e parë
dhe stengeli e paska përfunduar kaq pastër. Them se do të kënaqet po t'i bëj këtë ndryshime në rast se ja kërkoni ju. Sytë e Frankonit u mbërthyen për një çast në sytë e Kittingut. Pastaj i uli mbi mangën nga hoqi me shumë kujdes një qime të bardhë. Kuptohet, kuptohet, tha me një ton të çuditshëm. Po mendoni se ky ndryshim është me të vërtetë domosdoshëm? Them se po, dhe nuk e kuptoj pse duhet marr miratimin në çdo projekt vetëm e vetëm se është kryer nga Zoti Stengel. Frankoni nuk u përgjigj dhe i mbajti sytë mbërthyer në zbrasti. Pastaj, që të dy u vështruan si të zënë ngushtë dhe e kuptuan se secili prej tyre kishte lexuar mendimin e tjetrit si në një libër të hapur. Atëherë do ta bëjmë këtë ndryshim, tha më në fund Frankoni. Lëreni këtu projektin dhe i thoni Stengelit se dua të bisedoj me të. Tani, dhe vuri buzën në gaz. Mund t'ju jap një këshill i dashur Kitting? Ju lutem mos u fyeni. Më duket se kravata juaj, ngjyrë gruri, do të shkonte më mirë dhe do të spikaste më shumë mbi kostumin tuaj se sa ajo e kaltë rendezur që keni tani. Si mendoni? Si urdhëron zotri, dhe ju falenderoj për këshillën. Do ta blej më një herë dhe do ta vë që nesër. Doli duke mbyllur ngadalë portën. Duke i rënë përmes sallës së pritjes, pa një burr me pamje shqimtare, me flokë të përthinjura që po përcillte te dera një zonjë. Zotria nuk kishte kapele në krye, dhe me sa dukej, ishte njëri i zyrës. Zonja mbante një kapele sqarthi dhe duhej të ishte ndonjë kliente. Zotria nuk e përkulte trupin gjithë ceremoni deri në tokë, nuk e shtronte tapetin ku kalonte ajo, nuk i tumte ndonjë rashk pranë kokës, vetëm i mbante hapur derën përpara. Por Kittingut ju duk sikur ai po i bënte të gjitha ato. Ndërtisa hiron dhe bankës kombëtare Frink kishte për masa kolosale. Hija e saj e gjatë lëviste mbi tokë, duke ndjekur zhvendosjen e diellit në qiell, si akrepat e një sahati të stërmat, dhe mbulonte me krahun e saj të zi shtëpit që ndeheshin nga akuariumi deri tek ura e Manhattanit. Kur dielli zhduke një herë e mirë, flakadan i famshëm që zbukuronte kopjen e mazoleut të Adrianit dhe që mbretëronte mbaj ndërtesës, ndizej në vend të ti, duke lëshuar vizullimet kuqërremta në përxhamat e dritareve për milje të tëra rreth e rrotull, mbi katet e ngritura të ndërtesave aq të larta sa të mund të reflektonin. Ndërtesa e bankës kombëtare Frink nxirrte për bukurinë e shesh tër historinë e artit të lashtë romak, me hollësit që i përkitnin modelit më të pastër klasik. Në sytë e kalimtarit, në të vërtet, paraqiste kolona, ballina, zbukurime me tripode, gladiator, hirore, rrotullame, që të gjitha në mermer të bardh, nga pario i Greqis, i pastër qelibar në fillim, kur që ngritur ndërtesa, tani mermeri kishte marrë një ngjyrë midis bojhirit dhe fildishit. Tymi i fabrikave, shtëllungat e gazeve dhe tacideve që vinin nga stabilimentet, kishin ngjyrosur me cipën e tyre të errët pjesët më delikate të ndërtesës, e cila tani pas kaq vjetësh ishte një motiv krenarie për Guy Frankonin që e kishte projektuar. Tri bloqe më në lindje lartohej pallati Dana. Ishte disa kate më i ulët se sa ndërtesa e bankës kombëtare Frink, dhe linjat e saj të prera dhe të thjeshta nxirrni në pa harmoninë e strukturave të hekurit në brendësi, ashtu sikurse në një trup njeriu, duke ia qashtë reformave dhe tipareve lejon të marrësh me mend për sosmërinë e skeletit. Harmonia e asaj ndërtese qëndronte e tëra në saktësinë e këndeve të mpreta, në përpjestimin e kateve, në vilarët e gjatë të dritareve të saj, të cilat si të ishin përrinj akulli, shkisnin nga çatia mbi trotuar. Megjithatë, New Yorkezët ralli hillnin syt mbi ndërtesën Dana. Hera herës, ndonjë vizitor që vinte nga fshatrat ndalonte i shtangur, sikur ai pallatit lirët të kishte lindur nga ëndra e një poeti, si një vegim i botës së përtejme në nrezet e hënës. Por ky soi vizitorësh ishte i rrallë. Banorët e pallatit thoshin se nuk do ta ndronin për asnjë ndërtesë tjetër mbi dhe, se pallati ishte racional, elegant, që ajri dhe drita qarkullonin lirisht në përdhomat e tij, që kishte linja madhështore, edhe pse të thjeshta, e admironin pa u thelluar dhe çanin përpara. Por banorët e asaj ndërtese nuk ishin të shumtë dhe biznesmenët e suksesshëm
nuk dëshironin t'i sistemonin zyrat e tyre në një pallat që dukej si magazin. Pallati Dana ishte projektuar nga Henry Cameroni. Andej nga vitin 1880, të gjithë arkitektët e New Yorkut synonin të mbanin vendin e dytë në shkallën e vlerave dhe të famës së profesionit të tyre. Në vend të dytë, sepse i pari mbahej fort nga Henry Cameroni, i cili, siç e mendonin të gjithë, ishte arkitekti më gjenial dhe projektuesi më original i kohës së tij. Kuptohet, nuk mungonin ata kundërshtar që e cilësonin si një rituhaf edhe me huqe, si të çmendur dhe që profetizonin se do të tejkalohej shumë shpejt. Fladi i parë i rinisë dhe i elementeve të reja që ai kishte sjell në botën e arkitekturës u pranua pa rezerva, sepse lëvizja ta quajmë separatiste, që më vonë do t'i ndante si kundërshtar të panonshtruar për krahasit e shkollës së re dhe besnikët deri në fund të ligjeve të lashta klasike, ishte ende në një fazë zhvillimi, dhe ndërtesat e reja që kishin ngritur qenë kufizuar të thjeshtonin dukurit, pa ndërfutur ndryshime ekstremiste. Mund të mendohej për një tentativë, për një rrugë të mesme që do të pranohej, por ja kumbin rrokaqijet, të shkathët dhe të shpejt si gypa të stërmëdhenj organosh që mësynin kupën e qiellit. Henry Cameroni, që ndër të parët që e kuptoi këtë mrekulli të re dhe që i dha formë. Dhe ndërsa disa arkitekt deklaronin se ishin gati të pranonin lindjen e këtyre shigjetave të çelikta, 10 kate të larta, ata mbetën të vendosur të ndërfutnin edhe në këtë koncept të ri arkitekturor, kolona, harqe, zbukurime dhe tërë kusurin klasik. Henry Cameroni nga ana e tij vendoste se rrokaqielli nuk duhet të kishte motive zbukuruese dhe duhet të kufizohej vetëm me linjat më thelpsore vertikale. Atëherë ishte 39 vjeç, ishte shtat shkurtër i bëshëm, me flokë të kërleshur, punonte si skllav, rrinte pa fjetur dhe pa ngrënë, pinte rrallë, por kur ndolte bëhej i dhunshëm, i trajtonte të gjithë ters dhe u ngulte syt fytyrave të klientëve të tij, një nga ato vështrimet depërtuese të cilave pa kush mund të bëj ball. Ishte viti 1892. Ekspozita e Chicagos u hap në vitin 1833. Roma e 2000 vjetëve më parë rilindi në brigjet e liçenit të Michiganit, një Rome pasuruar me copëza artistike nga Franca, Spanja, Athina, një qytet ëndrrë si që quajt, plot kolona, harqe, triumfi, faltore të vogla, shatërvan kristali, parmak mermeri dhe oniksi të çmuar me dysheme mozaiku. Arkitektët e kohës u sulën në atë garë grabitjesh të modeleve klasike si mizat mbi mjalt. Gjendja vazhdonte të vinte, të shikonte, të habitej dhe më pas derdhej drejt qyteteve amerikane, duke shpërndar farën asaj që kishte parë aty. Farërat jepnin frytet e tyre, ndaj qëllonte të shikoje, për shembull, zyra postare me stela dorike, shtëpiza me tulla dhe ballina çeliku, balkone me kolona partenoni dhe shumë shëmtime të tjera aksodore. Henry Cameroni nuk ishte pranuar të punonte për atë ekspozit dhe i kishte quajtur kolegët e tij që ishin marrë me ato lloj punësh me fjalë që nuk mund të përsëriten. U tha madje se i kishte gjuajtur me një shishe boje një bankieri të pasur që i kishte kërkuar të projektonte për llogari të tij një stacion hekurullor në stilin e faltorës Artemidës në Efes. Bankieri nuk u bë më i gjallë dhe studion e Cameronit e dezertuan shumë klientë të tjerë. Pas vitesh të tëra lufte, ndërsa ishte në kulmin e famës dhe të fatit, i doli përpara një pengese pak apërcyeshme. Një vend i ri e kishte ndjekur vite të tëra, e kishte vërejtur me vëmendje gjatë rrugës së tij, që habitur në fund i kishte pranuar prirjet e reja, por tani një qytet që ishte kthyer përsëri mbrapa në vitet e një orgjie klasicizmi nuk mund t'i hapte portat atij. Nuk ishte nevojshme të premtonte ndërtesa, të shpikte, të krijonte. Mjaftonte të fotografonte, të imitonte, të kopjonte. Modelet të lashta 20 shekullore dukeshin gjithandej. Ishte ekspozita e madhe, pastaj ishin edhe kartolinat postare që riprodhonin lashtësinë evropiane në për albumet të çdo familjeje. Henry Cameroni nuk ishte si ta kundërshtonte, dhe as t'i falte gjë tjetër si këmbim, veç besimit të tij. Cameroni ishte i bindur dhe kishte thënë disa herë se forma e një ndërtese
duhet të mbaj parasysh funksionin pse është ngritur, se struktura e një ndërtese është kyçi i bukurisë së saj, se metodat e reja të ndërtimit kërkonin forma të reja, sa i donte të ndërtonte sipas ideve të tij dhe vetëm për atë arsye. Kush mund ta dëgjonte ndërsa bisedohej me Vitruvin, Michelangelon dhe Christopher Renin? Njerëzit e kanë zët pasionin, sa do i madh qofta i. Cameroni bëri një gabim, e donte punën e tij. Kjo ishte arsyeja për cilën luftonte, kjo që arsyeja pse humbi. Vuajti shumë, u bë i heshtur dhe përbuzës, mizantrop dhe arrogant. Kishte qenë i shtruar dhe i përvuajtur në kohët e lavdisë së tij. I bëri ballë krenarisht stuhis kur ylli i tij filloi të perëndonte. Nuk kishte ditur kur të sillej si duhej me klientët, ndoshta sepse mendonte më shumë për ndërtesat dhe ëndrat e tij. E kishin patur frikë. Sot nuk i trembej më askush, dhe lejuan të jetonte. Dhe jetoi për të përçmuar rrugët e qytetit të tij, atij qyteti për cilin e kishte gënjur mendja se po e rindërtonte. Jetoi që të rinte ulur pas shkrimtores në studion e tij të boshatisur, pa lëvizur, pa punë, duke pritur. Jetoi sa të lexonte nëpër gazeta artikuj që flisnin për të dhe që dukeshin si nekrologji. Jetoj që të fillon të pinte ditë dhe net pareshtur. Jetoj që të dëgjonte që kolegët e ti, kur dikush kishte ndërmend i besonte një punë, këshillonin. Kujt? Cameronit? Nuk ju a këshilloj. A i pi si derë. Jetoj që të transferoj nga zyra tërë saltanet, që zinte tri kate të një ndërtese me nam, në tri dhoma të vogla të një shtëpije të thjeshtë. Dhe zgjodhja të shtëpi, sepse nga dritaret e dhomave që kishte zënë, për mbi një mur tullash, mund të shikonte majën e palatit, Dana. Howard Rorku ndalte në çdo shesh pushimi. Edhe ai admironte palatin Dana, të cilin mund ta shquante nga xhamat e shkallëve që të shpinin në zyrën e arkitektit Cameron. Ashensori nuk punonte dhe shkallët nuk dukeshin kush e di se çfarë nga bukuria, të lyra siç ishin me një ngjyrë të shëmtuar, të gjelbër si të mekur dhe me një vernik përsipër. Ish voshkur në shumë vende. Po u ngjitej shpejt atyre shkallëve, sikur të kishte një takim dhe të ishte vonuar. Mbante nën sqetull një rrotull vizatimesh dhe i krellur siç ishte në suditjen e pallatit Dana, u ndesh me dikë që po zbriste. Kjo kishte ndodhur disa herë në ditët e mëparme, ndërsa ecte rrugës me sy të lartë për të vërejtur ndërtesat para të cilave kalonte. Në paradhomën e vogël, përpara studios së Cameronit, ishte një shkrimtore prej drurit të zi, një telefon portativ dhe një makinë shkrimi. Një burr kockë lëkur me flokë të thinjura, me mëngë të përveshura, me një palë tiranda të vjetruara mbi supe, ishte ulur pas një tryeze dhe shkruante në makinë vetëm me dy gishta me një shpejtësi marramendse. Drita që vinte nga një llambë dobët lëshonte një brerore të verdhë mbi supet e tij majuce. Burri ngriti kokën ngadal kur u dukur Rorku, e shikoi, nuk tha asgjë. Dhe priti duke i ngulur sytë e tij të lodhur, në të cilët nuk dalloi as edhe shpreha më e vogël e kureshtjes apo interesimit. Dua të takoj arkitektin Cameron, belbzoi Rorku. Ashtu? Pyeti tjetri. Dhe me qëllim? Kërkoj punë. Çfarë pune? Projektim. Tjetri ia nguli sytë pa vëmendje. Më në fund u ngrit pa thënë asnjë fjalë dhe u zhduk pas një porte që e la paksa të hapur mbas krave të tij. Rorku e dëgjoj të këfoli. Zoti Cameron ka ardhur dikush këtu jashtë, thot se kërkon pun. Ju përgjith një zë i fort dhe i këthjelët, i cili nuk tregon të moshën ati që fliste. Flake për jashta. Jo, prit, fute brenda. Plaku u këthyë në paradhom dhe futi brenda Rorkun, bas të cilit dira umbyll pa zhurm. Cameroni ishte ullur në një shkrimtore në fund të një dhome të gjerë dhe të zhveshur, ishte përkullur përpara me llorët e mbështetura mbi tryezë dhe duart e mbledhura grusht. Flokët dhe mjekra e tij kishin një ngjyrë të zezë të errët, ku shquhej edhe ndonjë fije e rrallë e bardhë. Muskujt e qafës së shkurtër edhe të shëndosh binin në sy si të ishin litar të trash. Kishte veshur një këmishë të bardhë dhe mëngët e përveshura deri sipër brylave nxirrnin në pa dy kratë të mbushur të nxirr. Syt i kishte të errët, vezullues, plot zjarr dhe jetë. Të dy burrat ndenjën duke u vështruar për disa çaste. Pastaj Rorku kaloi përmes dhomës
dhe po vërente një piktur varur në mur që paraqiste një rrokaqiell, i cili me gjas nuk ishte ndërtuar kur. Sytë Cameronit e ndoqën, një vështrim i rënd dhe në të njëjtën kohë impret si një gjylpër e gjatë dhe holl që mbahet fort në një skaj, dalloi sytë për himët, flokët e ndezur flak, duart nervoze, teksa me gishta ciknin projektin e varur në mur. E po, djalosh, thamë në fund, ke ardhur këtu të flasësh me mua apo për të parë projektet e mia? Edhe për njërën edhe për tjetrën, u përgjigj Rorku, duke u kthyer nga ai dhe duke ju afruar shkrimtores. Çfarë dëshiron? Pyeti të Rinat Cameroni. Do të doja të punoja me ju, u përgjigj Rorku qetësisht. Me zë kishte thënë do të doja, por atë fjale kishte shqiptuar si kur të donte të thoshte qartë, dua. Ashtu? Me të vërtet? Pse nuk i drejtohesh një arkitekti me famë më të madhe? Je i bindur se do t'ja dalësh të punosh me mua? Mendon se këtu ka ndonjë gjë që mund të bëhet? E di kush jam unë. E di, bash për këtë kam ardhur. Kush t'ka dërguar këtu? Askush. E po as më thua, pse do të punosh pikërisht me mua? Them se ju e dini. E di që ti je edhe me ndjemall. Çfarë të shtun të mendosh se unë do të kënaqesha, po të të kisha në ekipin tim? Apo të mendosh se dua të të besoj një punë? Mbase, dhe qeshi letë, ti mendon se mua po më mbyt puna, se kam aq shumë, sa të lumturohem që t'ja besoj cili do që më bënder dhe ka përcen portën time. Me gjasti do t'kesh menduar. Cameroni plak tashmë nuk paraqet më asgjë. Është një njeri dështuar dhe pianec, apo jo? Pranoje që ke menduar pikërisht kështu. Pse nuk më përgjigjesh? Ç'mërrihem shikon? Të paktën mohoje, mohoje që ke menduar si që thash unë. S'është nevoja. E po, ku ke punuar deri tani? Nuk kam nisur ende të punoj. Kam ndjekur 3 vjet Institutin Teknologjik të Stentonit. Je shumë përtac që nuk ke përfunduar studimet. Më kanë përjashtuar. Bukur. Ska ku të vej më mirë. Të kanë përjashtuar nga jo fole morash që është Stentoni, por vlen për atë matuf Cameroni, a? Kjo studio këtu është një kosh plerash, apo jo? Dhe pse të kanë përjashtuar? Për alkohol? Për gra, për dembeli? Për këto këtu? U përgjigj Rorku duke treguar një tuf projektesh. Cameroni vështroi me kujdes fletën e parë, pastaj të dytën, pastaj i kaloi një nga një të gjitha, dhe më në fund ngriti kokën. Ulu, tha, çpretë të them, se projektet e tua janë të mira. Nuk janë. Si ke mundur të konceptosh një projekt si ky këtu? Pse nuk di ti shfrytëzosh idetë tua? E pra, ide ka, po si, po a e di se duhet të vazhdosh të mësosh? Prandaj kam ardhur. Pa shiko këtu. Do të kisha dashur edhe unë të kisha një ide si kjo në moshën tënde. Po këto arnime çduan këtu? Dhe kjo shkallare? Në rast se themelet, foli gjatë, furishëm, duke vjell sharje dhe mallkime. Pastaj e ndërpreu fjalën, hoqi më njan dy projekte dhe mbështeti si për tyre dorën e mbledhur grusht. Pyeti, kur ke vendosur të bësh arkitekt? Kur isha 10 vjeç. E po njerëzit nuk mund të vendosin për fatin e tyre kaq herët, nëse vendosin ndonjëherë, po gënjen. Vërtet, mos më vështro ashtu. Vështron ndonjë gjë tjetër. Dhe pse vendoset i kushtohesh këtij profesioni? Në atë ku nuk e dija këtë, por sepse nuk besoj në Zot. Mos fol budallaloqe. Sepse e dua këtë tokë, është e vetmja gjë që dua. Nuk më pëlqen trajta e gjërave mbi këtë tokë. Dua t'i ndryshoj. Po për kë? Për veten time. Sa vjeç je? 22. Nuk ka dyshim se ata që po thua do t'i kesh lexuar diku. Njerëzit kur janë 22 vjeçar nuk kanë kësi idesh, ose ti nuk je normal. Ndoshta. Ke familje? Jo. Po para më njan? $17.10. Kur më rritë në New York? Dje. Dre që pun, gum zhiu Cameroni. Nuk të kam thënë unë të vish këtu. Nuk kam nevoj për projektues. Nuk kam pun as për vete, e kupton? Dhe nuk dua rrët vetes njerës të uritur. Nuk i dua për gjithësit. Për hesapin tim, unë kam betur jashtë gjithë shkaje shumë vjetë më parë. Por nuk më bëhet vonë. As më hynë në sy se çfarë do të më ndodhë.
Pse ke ardhur këtu? Do të rënohesh me duart e tua. Për këtë nuk do të ndihmoj. Ti nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen fytyra jote dhe i kam zët njerëzit shumë të sigurt me vete, siç po më dukesh ti. Ke pamjen e një egoisti, të një të pacipit padurueshëm. Para 20 vjetësh do të ta kisha veshur me grusht, me kënaqësinë më të madhe. Mirë atëherë. Eja të punosh qysh nesër. Në orën 9 fiks, mirë? Faleminderit. Tha Rorku duke u ngritur. $15 në javë, kaq mund t'jap. Bukur fort. Ti je budalla. Mund të shkoje te një tjetër dhe të fitoje më shumë. Po mirë ti, në qoftë se do të më punosh rrengun të shkosh gjetë ju. Si e ke emrin? Howard Rorke. Edhe një gjë tjetër. Moseja me vonesë. Në rast të kundërt, do të pushoj në vend. Mirë. Rorku u zgjati dorën për të marrë projektet. Mos, gjëmoj Cameroni. Lëri këtu, dhe tani, mbathja.